Vlogerët nuk do t'i shpëtojnë tatimit ndaj shtetit për parat që i marrin nga produktet që i shpërndajnë në internet. Qeveria po kërkon nga kjo kategori dhe krejt ata që fitojnë nga rjetet sociale, ti deklarojnë të ardhurat në administratën tatimore dhe të paguajnë si tatim 10% të fitimit. Mund t'jenë të ardhurat nga puna freelance, kemi shumë të ri që punojnë designer, programer apo profesionet tjera. Mund t'jenë edhe të ardhurat nga YouTube apo rjetet sociale, pra ka dhe Google AdSense. Ministri Financave e Koran Morati të hënë në tregoj se thirja vlenë dhe për qiradhënësit dhe trektare e kriptovalutave. Nga shqitblerja e paljoqëmëris, pra pronës paljoqëme, shqitblerja e letra me vlerë, por edhe shqitblerja e kriptovalutave. Për fitimet që nuk të timohën është kryuar një formular për të ardhurat personale në ATK. Kjo njëftoj se afati fundit për plëtsim të ti është 31 maje, kur su tha se i nga kjo obligim ka pasoja legjore. Qeveria nuk ka treguar nëse është duke angazhuar të hiqen barrierat që ka Kosova nga rjetet sociale, për shkak të kësaj shumë kosovarë që fitojnë nga to, llogaritë kanë të regjistruara jashtë vendit.